Horoskopi për ditën e mërkurë 10 qershor 2026. Dashi, sot mund të ndjeni një pak kënaqësi të lehtë në shpirt, por mos u mërzit, sepse kjo do t'ju shtyjë të rregullosh disa gjëra që nuk po shkoni siç duhet. Nuk është dita për të ecur para me hapa të mëdhenj, ndaj merri shtruar dhe mbylli ato punët e vogla që ke lënë pas dore. Muhabetet me njerëzit mund të jenë pak të rënduara dhe duket sikur secili mbron të veten pa dëgjuar tjetrin. Është vështirë të jesh gjaftohet dhe mos beso çdo gjë që dëgjon. Lajmi i mirë është se kjo re do të kalojë shpejt. Pasdite, fali influencës së diellit me Plutonin mund të ndjesh pak nën presion dhe i stresuar në punët e shumta. Mos u merr me shumë gjëra njëkohësisht. Ana e mirë është një moment i bukur për të rregulluar me miqt apo partnerin, për të falur ndonjë hatërmbetje të vjetër. Ngjyra me fat e verdhë. Koha me fat mesditë. Demi, ditë e mrekullueshme për të biseduar dhe për t'u afruar me njerëzit tuaj të dashur. Bisedat me partnerin do të jenë me mend në kokë dhe do t'ju bëjnë të ndjeheni mirë. Nëse keni në duar një punë apo projekt, sot është dita për të arritur dhe për t'i dhënë dritë. Megjithatë, si pandjer, gjatë ditës mund t'ju duhet të ndryshoni pak rrugë ose plane. Dielli dhe Plutoni krijojnë një ngatërresë të vogël, që nuk ju jep shumë liri që të bëni atë që doni, prandaj mos i jep gaz makinës për plane të reja sot. Mund të dalin ca fjalë apo debate për lek, përgjegjësi apo se kush e ka fjalën kryesore në shtëpi. Mbaje veten, mos u nxe dhe qëndroj besnik gjërave që të dalësh mirë. Ngjyra me fat kafe, koha me fat është mbasdite. Binjakët, që në mëngjes mund të bëhesh pak lesheli me mesazhet apo porositë që pret. Duket sikur askush nuk po afro të vërtetën e plotë, ose ka diçka të fshehur që ju mundon. Ndonjë problem i vjetër mund t'ju prish qefin e momentit, por mos e lini veten të mbyteni. Pjesa më e mirë e ditës është se do të gjeni gjuhën e përbashkët me partnerin apo një mik të ngushtë për gjërat që kanë vërtet rëndësi. Myet në zemër do të fillojnë të zgjidhen. Kujdes nga darka sepse pozicioni i diellit me Plutonin do t'ju bëjë të ndjeni sikur po ju han pas shpine. Largoj mendimet e këqija se po i thërritët vetë do t'ju ndodhin. Mos hyni në lojra fjalësh dhe mos përdorni rrugë të tërthorta për të nxjerrë të tuaja. Ngjyra me fat është portokalli. Koha me fat 9 deri 10:15. Gaforja. Sot mund të ndodhë që një i madh apo dikush që ka pushtet mbi ju t'ju thotë jo dhe t'ju bllokojë një plan. Do t'ju duket pak e vështirë të nxjerrni fjalën tuaj në dritë. E megjithatë, ju prapë do të shkëlqeni në punën tuaj sepse dini si bëhen gjërat me shpirt. Do të jetë pak e lodhshme të ndani veten mes punëve dhe jetës sociale, por besimi që keni tek një projekt do t'ju nxjerrë faqebar. Sot jeni dhe shumë guximtar nga ana emocionale, çka do t'ju ndihmojë të rregulloni gjërat në familje. Më vonë, tranziti i diellit me Plutonin të sjell pak tension. Nëse fillon të merresh me të metat dhe huqet, do të kesh dhe sherrë me njerëzit. Mos u kap me fjalët e tjetrit dhe mos u bëj hakmarrës. Ngjyra me fat e kuqe, koha me fat është paradite. Luani. Në mëngjes atmosfera mund të duket pak e nderur dhe me gjemba. Bëni mirë të mos i varni buzët për gjëra të vogla dhe pa vlerë. Mund të merrni seriozisht një bisedë apo një parim sot, por mos lejo që njerëzit me mendje të ngushtë ju prishin terezin tuaj. Po nuk pati rëndësi, lëre të shkojë. Pasi të uleni e të ndani ca histori dhe eksperienca të vjetra, do të shikoni që muhabetet do të ngrohen dhe do të lidheni më shumë me disa lloj njerëzish. Ndarja problemeve sot ju bën mirë për të ndrequr gjërat. Në mbrëmje, kujdes nga ndonjë shkëndijë sherrri me miqt apo të dashurin, mos bëni drama të kota, qëndroni me këmbë në tokë. Ngjyra me fat e bardhë, koha me fat mesditë. Virgjëresha. Sot në mëngjes mund të duhet të rregulloni apo të ndryshoni një punë të bërë më parë. Do të ketë keqkuptime në ajër, megjithatë dita është e fortë për të zgjidhur problemet me miqt. Ju nuk keni ndërmend të rrieni në një të njëjtin vend, por doni të ecni përpara. Sot ju vjen natyrshëm të mësoni diçka të tjerëve apo t'u jepni edhe një dorë. Është një kohë e mirë për të bërë plane afatgjata dhe për të gjetur rrugën se si të arrini një ëndër tuaj.
Të ndihmonit të tjerë do t'ju mbush me gëzim, por kur të afrohet darka, mos lejoni që lojrat e pushtetit apo disa siklete në punë t'ju prishin mbrëmjen. Punëzit tua do të bëni gabime dhe do të zjeni madje edhe me njerëzit. Kuptoni një herë çfarë doni vetë, pastaj veproni. Ngjyra me fat është portokalli, koha me fat është mesditë. Peshorja. Në mëngjes mundohuni të mos u vërtisni apo të vini faj të tjerëve, nëse nuk po ju kuptoj. Ndoshta një obligim ndaj një miku apo partneri po ju rëndon sot mbi supe. Bëni durime të tjerë, por mbi të gjitha me vete. Mos harroni se këto pengesa që po hasni sot thjesht po ju nxjerrin në një rrugë më të mirë dhe më të vërtetë për ju. Të merreni me njerëzit dhe punët që kanë vlerë do t'ju jap kënaqësi. Më vonë sa lëvizje në qiell mund të trazojnë punët e lekëve apo pronave. Kur jeni të mërzitur, nuk jeni dot produktiv, mos nxirrni konkluzione të nxituara dhe mos bëni hile për të dalë tek e jotja sepse dielli dhe Plutoni po ju ngacmojnë. Pyetini mirë veten përpara se të vendosni. Ngjyra me fat e zezë, koha me fat 13 deri 14:30. Akrepi. Në mëngjes, nëse meraku dhe pa kënaqësia ju çojnë të lëvizni tek vendi dhe të bëni diçka, atëherë kjo ditë do të jetë me mbarsi. Por nëse thjesht rrini dhe e mbani mendjen në një vend, ju po e humbni ditën kot. Për fat, do të arrini të bashkoni pjesët e një puzzle-i që ka të bëjë me shëndetin tuaj apo me një punë. Mendimet tuaj po fillojnë të bëhen më të lidhshme me njëra tjetrën dhe me pak fantazi ju do t'i hapni rrugë gjërave. Keni një sy të mprejtë për të parë se çfarë ecën dhe çfarë jo. Dita mund të sjellë të reja për shtëpinë apo familjen. Në darkë, ruhu pak nga ndonjë person ziliqar apo me dy fytyra sepse tranziti diell-Pluton i shtyn njerëzit të mos luajnë hapur. Shikoni punën tuaj dhe bëni durim. Ngjyra me fat blu, koha me fat 17:15 deri në 19. Shigjetari. Me hënën që qëndron gjatë gjithë ditës në shtëpinë tuaj të pesë solare, asaj të qefit, jeta juaj do të ketë pak gjallëri dhe lëvizje sot. Do të shihni më qartë botën tuaj dhe do të keni shansin të bëni emër në një fushë të bukur, por duhet të përvisni mangët dhe të punoni. Fatmirësisht në këtë kohë jeni bërë më të disiplinuar, pavarësisht ndonjë pengese të vogël sot. Mos lejoni që dyshimet dhe frikrat e kota t'ju mbajnë të mbërthyer. Është më mirë të prisni një moment më të qetë për të sqaruar ndjenjat tuaja të ndërlikuara. Më vonë mundohuni të shmangni pak stresin e kohët, sidomos kur bëhet fjalë për mendime të ndryshme me të tjerët. Mos u kapni me gjëra të vogla. Ngjyra me fat kafe dhe bezh, koha me fat 12 deri 13:40. Britsjapi. Në mëngjes bisedat mund të jenë të vështira sepse njerëzit që keni përballë janë gati për të mbrojtur, madje kanë ngritur dhe gjembat. Mund të keni një shkëputje dhe mosmarrëveshje me dikë të afërt. Ruani fjalë të rëndësishme për një moment kur tjetri të jetë më i disponueshëm. Për fat të mirë, jeni në një pozicion të shkëlqyer për të marrë me ato aktivitete që ju rrisin pak xhepin apo ju japin kënaqësi në punë. Një ëndër mund t'ju frymëzojë të arrini qëllimet tua, sidomos në dashuri. Familja dhe shtëpia kërkojnë rregull dhe disiplinë nga ju dhe do t'ju vinë këndshëm këto përgjegjësi. Megjithatë, do ta keni pak të vështirë të gjeni kohë për të shlohur. Darka ju sjell ca frikëra dhe nuk arrini dot të shkoni atje ku doni, ndaj dëgjojeni mirë përpara se të bëni ndonjë hap. Ngjyra me fat është e bardhë. Koha me fat është 15:30 deri në 18. Ujori. Sot mund të jeni pak me huqe dhe me një humor të luhatshëm, sepse pamja e jashtme e gjërave mund t'ju gënjejë. Ndoshta dikush po i vjen rrotull dhe nuk po ja thot të vërtetën në sy. Energjitë e mëngjesit nuk janë të mira për të bërë biseda me zemër në dorë, por gjërat po ju dhembin. Megjithatë, kjo ditë do t'ju shtyp pak të bëni rregullime të mira në të anë të jetës tuaj, që është më e dobët apo më e lëndueshme. Është një kohë e mirë për të rritur një plan tuaj personal apo për të ndihmuar dikën, gjë që e cila do t'ju kthehet në mbarësi më vonë.
Largojeni dramën nga vetja sa më shumë të mundet dhe përpiquni të qëndroni të qetë dhe të logjikshëm. Ngjyra me fat është zhuzhin dhe e zezë. Koha me fat 19 deri 20:30. Peshqit. Keni një energji shumë të mirë sot për të parë ku çalojnë punët e lekëve dhe biznesit. Të dashur peshq. Mund të gjeni mënyra shumë të bukura dhe me mend për të ndarë detyrat e punës me pak qef dhe zbavitje. Për sa përket punëve të shtëpisë dhe familjes, jeni të vendosur të jepni gjithë mendjen tuaj për të zgjidhur problemet e vjetra. Më vonë gjatë ditës mund të keni pak tension në ndonjë sjellje, me hile apo fshehje nga të tjerët, për shkak të një ngacmimi të vogël që vjen nga Dielli dhe Plutoni. Ruajeni nga luftat për ego, se nuk ju çojnë askund. Shikoni vetëm çfarë keni për të bërë dhe mos e ngarkuni veten më shumë se që mban kurrizin. Ngjyra me fat lejla dhe blu. Koha me fat është mëngjesi. Ju urojmë të gjithëve një ditë sa më të mbar.